Nuk i bëri as 24 orë të plota në ndalem nga autoritetet serbe. Edhe pse e kishte marrë përgjegjësim për sulmin terrorist në Banjsk, gjykata e lartë në Beograd e ka liruar të mërkurën kryekriminalin serb Milan Radojčić pas marrjes në pyetje. Gjyqtari i procedurës paraprake ka refuzuar kërkesën e prokurorisë që t'ia caktojë Radojčićit masën e paraburgimit. Për të ambuluar disi lirimin nga burgu, gjykata ja ndaloi atij të shkel mbi territorin e Kosovës, daljen nga Serbia pa miratim të gjykatës derisa i është konfiskuar edhe pasaporta. Sipas qeverisë së Kosovës, ky veprim i autoriteteve në Beograd është vetëm shfaqje mediatike në stilin e Slobodan Miloševićit dhe Vladimir Putinit. Aleksandar Vučić dhe qeveria Serbisë mbështetin terrorizmin në Kosovën si një arrestimi dhe lirimi një terroristi kryesor vetëm për të marrë vëmendjen e medjave. Manipulimi i tij stilit të Miloševićit dhe Putinit nuk do të mashtrojë askënd. Bogja përgjithësisht është thelpsore për këtë shkelje të rënd të ligjit ndërkombëtar. Nga institucionet qendrore reagim ka pasur edhe nga kabineti i kryetarit të kuvendit Glauko Njufsa. Shefi i safit të tij Ilir Kërçeli ka thënë se Radojčići në Kosovë mund të futet, por në pikpyetje është dalja e tij pasaj. Serbia si aspirante BE-s varson strehimin e terroristëve. Radojčić ka ndaluar hyrjen në Kosovë ose do mund të hyjë, por nuk dihet si del pastaj. Lirimi i tij dëshmon përfshirjen e shtetit serb në sulmin terrorist të Banjskës, thot politologu Fidan Ukaj. Lëshimi, lirimi nga organet lizbatuse, tregon edhe njëherë se në Serbi nuk ekzistojnë këto organe, por se vendimet dhe gjykimet i bën vetëm një personi që është Aleksandar Vučić. Radojčić akuzohet në Serbi për blerje të armëve, municioneve dhe mjeteve shpërthyese me fuqi të madhe shkatruese nga Tuzla në Bosnjë dhe Hercegovinë. Nga janari i këtij viti deri më 24 shtator, ditën kur u vra dhe rështeri i Kosovës Afrim Bunjaku.